skulptori jo nuk se lini. Si çdo artist që vjen në jetë, ka problemet e veta. Por, një artist që ka dashuri për artin dhe për atë profesion që e merë, ai nuk e lën kur. Që atëhere prindrit, mësusja dhe njerëzit që e donin artin dhe artistin e artëshëm, më mbajten afër dhe Jonuzi arrita që të mbaroj shkollën e mesme. Por në mes kësaj shkollës mesme, mua më morën ushtarë. Mbarova ushtrin dhe dy vitet e tjera, 70 e 2 dhe 74, kam mbaruar liceun artistik Jordan Misja me profesorin e madh. Ego dhe ambicia në art është e rrezikshme. Këtë nuk e shpiku Leonardo da Vinci, Michelangelo ose Jonus Selimi. Por kjo ka ekzistuar dhe do të ekzistojë. Arti është i bukur, por në art artisti ka përpara një rrugë të shtruar, si ka thënë Maxim Gorki. E shtruar rruga e artit, e shtruar me gozhda, me maje përpjet, në të cilën duhet ecish gambë zbathur dhe me shumë kujdes. Kështu ka thënë Maxim Gorki, rus. Tani, përsa i takon artit, arti është një gjë që vetëm e bën ai që ka frymëzim edhe nuk e lën artin në mes të rrugës, por e vazhdon. Unë e kam vazhduar dhe i kërkoj në një biznesmeni që të më ndihmoj të pakten për një studio. Unë kam realizuar dhe një kokë timen para kësaj kokës dhe e kanë mbuluar ato shoket e bashkisë, inxhinierat, edhe ndodhet diku këtu në tokë. Por bëra dhe një tjetër që ta quaj unë para vdekjes se kam një studio. Pra studio ime të jetë në breg të detit. I kërkoj në i biznesmeni të sponsorizoj për një studio për artisti. Unë do ta shly avash-avash me një pension të vogël, si kur ta laj dhe nga 20.000 lek në muaj. Këte, ju falenderoj juve që bët këte intervist, falenderoj të gjithë njerëzit e artit që më duan, falenderoj dhe biznesmenet, ishala do lindi në i biznesmen për mua, si që ka thënë Nietzsche, artistët lindin pas vdekjes, por inshallah unë do të lind para vdekjes. Ju uroj gjithë mirat.